Ekzistojnë mite të ndryshme sa i përket festës së Shëngjergjit, e cila në origjinë është festë pagane. Kjo festë shënohet në vende të ndryshme të Kosovës në datë 6 maj. Ne kemi zgjedhur njërin prej fshatrave të komunës së Gjakovës, ku kjo festë ka rituale interesante. Të nderuar shikues, jemi këtu në fshatin Baba i Bokës në komunën e Gjakovës, përkatësisht në Tyrbën Pulaj, ku bëhet manifestimi qendror i festës së Shëngjergjit. Në vazhdim do të mund të shihni ritualin kryesor që këta banorë bëjnë për të shënuar këtë festë. Tyrbja Pulaj është ajo ku shumë njerëz besojnë se do të sjellë mirësi në jetën e tyre. Kjo festë festohet me rite të ndryshme, duke filluar nga vizita që bëhet brenda në Tyrbën e Dervish Nezirit e deri tek rituali kryesor. Prerja e kurbanëve. Kjo është traditë, 400 vjeçore. Pra hirë të Dervish Nezirit. Kjo bëhet ceremoni këtu, bëhet qelime, pra hirë të Dervishi. Këta kurbana prehen, kanë punë njësë kurbana për shnet, për bereqet, për gjitha ato që i ka nevoj. Me e kry, zotë e kry, babarët e kry, maradin, ati njerit. Zotë i dhash bereqet, kur e ka pungu. Gjithë njerës vinë për nevojat vetës që janë besimit, ti babluki, binë nezra, bazë mundësive. Dikush bjen veç, dikush kënç, dikush shëvë, dikush pull, dikush shëqerë, pare, mërëna mundësive, si ka. Me mishin e kurbanëve ushqehen mira njerëz, të cilët vizitojnë fshatin Baba i Bokës për Shëngjergj. Kjo festa mbet para 150 vjetë. Pritet mu më ka punu babgjyshi, baba edhe vetë punoj 120 vjetë. Kjo mbet për punë skomjes, kur dërvishi kanë duhet të rakon skomje, këtë situin në rakon skomje buka, edhe kjo mbet e kalon vetaj me goj, kur i nërën gjenozë ka thonë kush do të vinë, keni mundësi, këthe në bukën edhe tonë jetën, sa të keni mundësi, keni me vazhdu këtë punë, për punë s'kom njësa me të kjo, edhe unë aso akon treve e gjanë reka kese, tu kush mundët, përpoar në para 25-6 vjetin për e të 100, që 70 vjetë e knena jenë ka prejnë vishë për mi 500, 505, 508, 509 copa ka shku vitin e ka njënë. Kjo festohet ka herë, në shtrashe gjemi e tyrë bjatë e nërgjë, halë ke qojnë e zratë e, në jemi nga tyve së tonë, shkat prejet e të binë në të në, i këthejmë e kemë për të dyrë me këthy këtë argat të në në këshomë. Puthja e kubureve, kalimi në për rruza, si dhe mbajtja e perit nga tyrbja, janë disa rituale të cilat praktikohen në këtë festë. Zonë që ka simbolizohen të këtë? Për dhejnë, për gjithka është. Për veç për të mirë, kush e smut, kush e nështë, për dhe nevoje. Sa duhet t'i mbajnë në dorë? Apo? Sa duhet në dorë, këtu në kulit, sa duhet një mojë, një vetë, dhe të isit, sa duhet në vetë. Se bëhet kë ritualishtu, pëse hi në rruza? Hi në rruza për mi, shërua, mi ofrisu dëshirë gjithë së kujnë. Sa herë në vitë bëhet kë? Bëhet një herë në vitë, me datën 6 maj. Uji i krojit të tyrbes konsiderohet si i bekuar dhe i shenjtë. Ata besojnë që pirja e këtij uji si dhe pastrimi i fytyrës do të sjellin mirësi në jetën e tyre. Zonja, pse e bëni këtë ritual? Të e bëjmë se të natë mirat e Zotit vinë për ti. A gjënë e bekume, gjënë shetë, gjënë mirë, s'ti qa me të zisë, si me të shprejë. Qështë shka? Ujtë e bablukit, ma? Ska.
zotit ma babluke që kina shtu. Kërkujmë nim, kërkujmë poqë, mirësi, të natë mirat. Edhe vlezër, kosto Shqipëri. E ata të cilët nuk e kanë gjetur fatin e jetës, e lëvizin tjegullën e tyrbës. Zonjë, pse bëni këtë ritual? Nuk e di hera parë që po vi. Na than ta bëjmë dhe po e bëjmë. Pse bëhet këtë ritual këtu për me lëvizjen e tjegullës? Bëhet këtu për fat, këtu është kusho pa martue, për martesë, për fejes. Ka dëshirë më feju më martu dhe i hetë në radi. Ka fat në ta. Po me qëllik bali. Na kusho është për dikush për djallë, dikush për ato. Në Babaj të Bokës, në komunën e Gjakovës, vijnë edhe një numër i konsiderueshëm i besimtarëve nga Shqipëria. Unë këtë direkt nga Tirana, se rrinë me Tiranë në Tiranë në Shqipëri. Unë e besoj në Allahin e dhe ty e besoj, ka e ka kodë Allahin, dhe njërës, shenjë. Për banorët e kësaj treve, rëndësia kësaj feste është shumë e madhe. Këtë e tregon edhe ardhja nga Zvicra Enkas për këtë fest e Hasan Bushatit. Arsyeja me është që festojmë këtë fest, është shenjë i vjetër, duhet me respektu, ku marrë për Zvicrën në pushim, edhe ku marrë të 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 me këta shokë. Ku knaqem, shala presim shumë bote jetë, që është të një lirë i edhe ma mirë që është, dhe jo bashkë mirë që është. Shëngjergji festohet çdo vit më datë 6 maj. Manifestimi i kësaj feste bëhet në përvende të ndryshme të Kosovës.